Nëse në njërën anë të peshores, do të vendosej besimi e Bubekrit, dhe në anën tjetër besimi i gjithë umetit tim, besimi e Bubekrit do të peshonte më shumë. Kush ishte Ebu Bekri, radiallahu anhu? Baba i ti ishte Osman ibn Amr, Ebu Kuhafe, ndërsa ama, Selma bin Ser, u Muhajr. A i lindi 3 vjet pas ngjarjes e elefantit, kur Ebreheja, mbreti i Jemenit, erdi për të pushtuar Mekën me ushtrinë e tij me elefant. Nëna e Ebu Bekrit ishte vajza e xhaxhait të Ebu Kuhafes. Atë kohë, Selma, e mbiquajtur edhe nëna e bekimeve nga banorët e Mekës, po kalonte një periudhë të vështirë, pasi të gjithë fëmijët meshkuj që kishte lindur më parë nuk i kishin jetuar. Zemra po i digje nga dëshira për të pasur një djalë. Kishin kaluar 2 vjet nga ngjarja e elefantit, dhe Selma ishte përsërisht atë zënë. Gëzimi mund të lexohej qartë në sytë e saj. Kserave kishte një parandjenjë të mirë. Ajo ishte shumë e sigurt se ky fëmijë do të ishte djalë. Megjithatë, ndjeu se duhet të bënte diçka ndryshe në mënyrë që dëshira e saj të bëhej realitet. Prandaj ajo bëri një premtim që djali t'i shërbente qabes nëse do të jetonte. Këtë premtim e shpalli Hapdazi. Aso kohë ky lloj premtimi konsiderohej i shenjtë dhe duhej përmbushur me përpikmëri. Koha kishte ardhur dhe nëna e bekimeve filloi të ndjente dhimbjet e lindjes. Ajo do cilte në jetë një fëmijë të bekuar. Megjithse ishte pothuajse e sigurt se do të lindte djalë, vazhdonte të ishte e shqetësuar. Arsyeja e këtij ankthi ishte frika për jetën e tij. Ajo u betua se sapo të lindte djalin, do të shkonte pranë qabes dhe do t'i lutej i përgjërueshëm Zotit të saj. Synimi i saj ishte kjo lutje e përvuajtur: Allahu im, dhuroj jetë të gjatë fëmijës tim. Shpëtoj atë për hatrin tim. Shkalla e sinqeritetit në lutjen e saj ishte garancia më e madhe për pranimin. Sigurisht që një përgjërim aq i thellë nuk mund të kthehej mbrapsht. Djali Ebu Kuhafes kishte lindur gjallë. Statusi shoqëror i Ebu Bekrit në Mekë. Për shkak të suksesit në tregti, Ebu Bekri ishte bërë një nga tregtarët më të pasur të Mekës. Përveç pasurisë, ai kishte fituar gjithashtu edhe respektin e bashkësisë përmes ndershmërisë dhe besnikërisë. Fuqia e tij ekonomike ishte pakrahasueshme, dhe reputacioni i tij midis kurëshve kishte arritur majat. Ai ishte një nga burrat e parisë së Mekës, një kryetar fis i respektuar dhe antar i një elite personash që merrnin vendime dhe drejtonin punët në Mekë. Ndër këta mund të përmendim edhe Ebu Sufjanin, Umeje ibn Halefin, vëllezrit Utbe dhe Shejbe, Ebu Gjehlin, Sueli ibn Amrin dhe Ebu Lehebin. Asnjë vendim nuk mund të merrej pa votën e Ebu Bekrit. Për me sjellje së mirë dhe zgjuarësisë së tij, Ebu Bekri u kthye në një prijes. Midis kurëshve ai ishte më i dituri në fushën e gjenealogjisë, madje edhe çështje serioze si vrasja, vjedhja apo dëmshpërblimi, do cilleshin tek ai për të dhënë zgjidhje. Ai e kishte fituar reputacionin me anë të ndershmërisë. Kishte vepruar me ndershmëri të madhe në mbrojtjen e të drejtave të tjerëve, dhe kur nuk kishte trajtuar dikë me padrejtësi. Për këtë shkak, kurëshët kishin preferuar këshillën e tij mbi atë të kryetarëve të tjerë të fisëve. Ebu Bekri ishte gjithashtu nga të paktët persona që ishin distancuar nga sjelljet negative të epokës e ignorancës. Ky ishte një virtyt që e kishte dalluar nga të tjerët. Megjithse faqja e shëmtuar e ignorancës kishte prekur çdo aspekt të shoqërisë, ajo nuk ishte mundur të futej në shpirtin e delirë të Ebu Bekrit. Marrëdhënia e tij me idhujt asnjëherë nuk ishte qenë e mirë. Edhe në fëmijëri, kur i ati e kishte çuar në qafe, ai kishte parë me habit të madhe se si njerëzit adhuronin objekte që i kishin ndërtuar me duart e tyre. Delirësia dhe pastërtia ishin virtyte themelore të karakterit të tij. Ai kishte bërë një premtim vetes se kurrë nuk do të pinte alkool. Ai e dinte se pirja e alkoolit nuk sillte asgjë përveç të ligës, dhe shpesherë debatonte se ata që përdornin alkool herët avon do të humbin nderin dhe dinjitetin e tyre. Vajza e tij, Aisha, Zoti qofti i kënaqur me të, tregon: Babai doli nga shtëpia. Isha e bindur se po shkonte te zotëria e njerëzimit. Ata ishin miq ende pa ardhur Islami e njihnin shumë mirë njëri tjetrin. Ebu Bekri hyri te shtëpia e të dërguarit të Allahut, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, dhe i tha: O Ebul Kasim,
po na mungon shumë në përkuvendet tona. Nuk po merë pjesë, për më tepër, po flitet keq për prindërit e tu. I dërguari Allahut i tha, unë jam i dërguari Allahut, po tëftoj ti besosh Allahut. Ebu Bekri u bë musliman akoma pa përfunduar fjalët Resulullahu. Ai u lumturua aq shumë kur Ebu Bekri u bë musliman, sa nuk besoi se gjendej ndokush tjetër atë ditë më i lumtur se ai. Tregon Aisha. I dërguari Allahu tregon. Këdo që kam ftuar në besim, pa dyshim që ka përjetuar një moment më dyshje, përveç Ebu Bekrit. Një ditë tjetër, i dërguari Allahut e risolli edhe njëherë në qendër të vëmendjes cilësinë e Ebu Bekrit dhe ju drejtua kështu të pranishëmve. Nuk ka dyshim që Allahu më ka dërguar pejgamber për ju. Kur unë ju apërcolla juve këtë, të gjithë më that gënjen, ndërsa Ebu Bekri më tha, ke thënë të vërtetën, dhe bashkë me fjalën e dhënë, i besoi kaq shumë kësaj rruge, sa që dha çdo gjë në aftësitë e tij dhe nga pasuria e tij. Më pas, përsëriti dy herë. Tani, nuk do të ma mërzisni më mikun tim, apo jo? Le të vazhdim pak me hadithin e lartë përmendur nga nëna e besimtarëve Aisha, për të kuptuar dashurinë që kishte Ebu Bekri për të dërguarin e Allahut dhe për Islamin që sapo e pranoi. Pasi Ebu Bekri dëgjoi këto fjalë nga i dërguari i Allahut, me njëherë vrapoi te shokut e tij të afërt, të cilët ishin edhe paria e vendit për t'i ftuar në besim. Kështu vetëm pas një dite Ebu Bekri erdhi pranë të dërguarit e Allahut së bashku me shokut e tij, si Ubejdullah, Zubejr bin Avram, Sad bin Ebi Vakas, Ebu Ubejde bin Gjerah, Abdurrahman bin Auf, e të tjerë. Ftesa e njerëzve në Islam ishte një detyre vazhdueshme për të gjithë muslimanët. Natyrisht edhe Ebu Bekri vazhdonte të përçonte mesazhin në Medinë. Ai takohej me shumë njerëz dhe secili t'i fliste për bukurinë e besimit, të cilin e ndjente thellë në zemër. Rastësisht, Ebu Bekri takoi një burrë të quajtur Funhas. Ky person kishte njohuri të mirë atë shkrimeve të shenjta. Ai ishte një dietar që u tregonte histori nga Teurati fëmijëve në sinagogë. Funhasi edukonte fëmijët në mënyrë që ata të bëheshin dietar të së ardhmes. Nëse ky njeri do të pranonte Islamin, shumë njerëz të cilët e respektonin do të ndikoheshin prej tij për të pranuar profetin e fundit. Një ditë Ebu Bekri shkoi për të takuar dhe filloi të fliste për themelet e besimit. Ai u përqendrua në jetën pas vdekjes dhe theksoi pasojat e fshehjes së të vërtetës. Pas një diskutimi të gjatë, Ebu Bekri tha: "Turp të kesh o Funhas, ki frik Allahun edhe eja në Islam. Ti e di shumë mirë se Muhamedi është i dërguar i Allahut. Kjo është shumë e qartë në Bibël dhe në Teurat." Funhasi nuk ishte ndërmend të dorëzohej para Ebu Bekrit. Zuri të tallej me gjërat më të rëndësishme të besimit të Ebu Bekrit. O Ebu Bekër, ne nuk kemi nevojë për Allahun. Allahu ka nevojë për ne. Ai kërkon nga ne më shumë se sa ne kërkojmë prej tij. Ne jemi më të pasur se ai. Nëse Allahu do të ishte më i pasur, nuk do të kërkonte pjesë nga pasuria jon. Siç thot mësuesi yt, ai e ka ndaluar për ju kamatën, por ne na e ka lejuar. Po të kishte qenë më i pasur se ne, nuk do të na e kishte lejuar edhe neve. Ebu Bekri ishte njëri me sedër dhe nuk mund të lejonte një ofendim të tillë ndaj Zotit të tij. Funasi, me anë të një loje fjalësh manipuluese, po përpiqej ta paraqiste qymyrin si diamant. Por më tepër gjua e përdorur ishte fyese. Përpara se të përfundonte fjalin, Ebu Bekri e zuri për fyti. Kjo ishte diçka që nuk e priste. Pastaj Ebu Bekri i tha me zëkërcënues: "O armike Allahut, betohem në të gjithë fuqishmin që ka në dorë shpirtin tim, se do ta kisha këputur kokën tani, sikur të mos kishim një marrëveshje mes nesh." Ebu Bekri ishte një njeri i sjellshëm dhe i edukuar, dhe kjo sjellje ishte e pazakontë për të. Megjithatë, kur bëi fjalë për cënimin e emrit të Allahut dhe profetit, ai ishte i patrëmbur dhe nuk kishte shok në trimëri. Funasi kishte mbetur i fyer për shkak të vetë sjelljes së tij të pahishme. Me shpejtësi shkoi tek profeti për t'u ankuar për Ebu Bekrin. Sjellja e tij arrogante ishte e dukshme. Sidoqoftë, dukej se ai nuk e kishte nxjerrë mësimin akoma, sepse gjatë gjithë kohës përpiqej t'ia hidhte fajin e Ebu Bekrit për incidentin. Funasi nuk tha asgjë për fyerit që kishte bërë. Profeti fisnik thiri Ebu Bekrin dhe e pyeti pse kishte vepruar në atë mënyrë. Ebu Bekri u turprua, por duhet të tregonte fytyrën e vërtetë të këtij njeriu. Funasi po ankoi për një njeri të cilin e kishte ofenduar.
Normalisht, Ebu Bekri nuk ishte nga ata që justifikonte veprimet e veta përpara të tjerëve, por kësaj herë duhet të tregonte çdo gjë ashtu siç kishte ndodhur. Prandaj filloi të shpjegonte: "O i dërguar fisnik i Allahut, ky njeri është armik i Allahut. Ai ka bërë një mëkat të madh. Ai tha gjëra të shëmtuara për Allahun e plot fuqishëm. Ai tha se Allahu është i varfër dhe se ata janë më të pasur se ai. Nuk munda ta përmbaj veten dhe e godita për hir të Allahut." Funasin e zuri paniku kur dëgjoj çdo gjë ashtu si qishte në të vërtet. Zgjidhja e ti ishte të mohon të pretendimin e Ebu Bekrit. "Unë nuk kam thënë asgjë nga këto." Çfarë burri ishte ky? Po e akuzon të Ebu Bekrin për gënjeshtër. Do shta në momentin kur dele vërteta në shesh, nuk kam më këthim prapa. Nuk zjati shumë dhe zbritën ajetet kuranore që vërtetonin besnikrin e Ebu Bekrit. Qiejt filluan të flasin dhe Gjebraili i solli shpalljen hyjnore profetit Muhammed. Vargjet kuranore përmendin fjalët e thëna nga Funasi dhe shpjeguan se të tjerë njerëz hipokrit do të ndëshkoheshin në zjarrin e xhehenemit. Pozita e Bubekrit pranë profetit. Pozita e tyre që i kishin vënë shpatullat kauzës e islamit dhe në kohë vështirësish ekstreme, duhet të ishte e veçantë. Këta persona kishin zënë një vend unik pranë Allahut. Allahu i plotfuqishëm e shpjegon këtë dallim në ajetin më poshtëm. "Nuk janë të barabartë ata që kanë shpenzuar dhe kanë luftuar para fitores me ata që kanë shpenzuar dhe kanë luftuar më pas." Edhe sjellja e profetit nuk ishte ndryshe. Ata që kishin qëndruar pranë tij në ditët e hershme të islamit kishin vlerë unike. Në fakt, askush nuk mund të imagjinonte se sa shpërblim të madh kishin fituar ata që qëndruan afër profetit në kohën kur vështirësitë ishin të rënda. I dërguari Allahut ishte dërguar për të përsosur moralet. Si mund t'i trajtonte ndryshe ndjekësit e tij? Kauza hyjnore, që ishte ngjizur në shpellën Hira, ishte pasur mbështetje të vazhdueshme që në ditët e para. Ata që i kishin qëndruar pranë që në momentet e fillimit, të parët e të parëve, kishin vend të veçantë në zemrën e profetit. Ai i kishte bërë të qartë këtë në çdo vend ku kishte ardhur mundësia dhe e kishte shfaqur në sjelljen e tij ndaj tyre. Një ditë, i dërguari Allahut ishte ulur me sahabët, teksa pa shokun e tij të dashur të afrohej. Ai duke i mërzitur. Profeti e kuptoi që larg gjendjen e tij emocionale, pastaj tha: "Shoku ton i ka ndodhur diçka." Ai njihte shumë mirë atë. Fytyra e Bubekrit ishte e zbehtë dhe në trup i dalloheshin shenja raskapitjeje. Ai erdhi dhe ul pranë profetit. Pastaj me zë të ulët filloi të flas. "Ndodhi diçka midis meje dhe Omer ibn Hatabit. Më duket se u solla pak ashpër me të dhe i theva zemrën. Në çast u ndjeva fajtor dhe i kërkova falje, por ai nuk e pranoi. Prandaj erdha tek ti, o i dërguari i Allahut." Profeti u mërzit nga dëshpërimi e Bubekrit. Ai nuk mund ta shikonte në këtë gjendje shokun e tij besnik. Në fillim u lut: "Allahu u tregofti but me Ebu Bekrin." Kjo ishte edukata e profetit. Ai lumturohi nga gëzimi i shokëve të tij dhe mërzitej nga dëshpërimi i tyre. Papritur atmosfera kishte ndryshuar dhe dukej sikur re të zeza kishin rënë mbi ta. Ndërkohë, Omeri ishte penduar për sjelljen e tij dhe shkoi në shtëpinë e Ebu Bekrit për t'i kërkuar falje. Ai nuk e gjeti atë në shtëpi, ndaj nxitoi drejt xhamisë. Gjendja e tij shpirtërore ishte e njëjtë me atë të Ebu Bekrit. Ai përshëndeti profetin dhe hyri në xhami. Ndërkohë që kërkonte një vend për të ulur, Omeri e ndjente tensionin. Mendimi i tij ishte i thellë, por ishte tepër vonë. Koha nuk mund të kthehej prapa për të ndryshuar veprimin që kishte bërë. Në atë çast, dukej se Omerit të drejtë i kishin shteruar të gjitha energjitë. Zemra e Ebu Bekrit mund të mos e pranonte më atë. Ai ra në këmbët e profetit fisnik dhe u përgjërua: "Për Allah, unë veprova keq. Ishte faji im." Ai ishte aq i sinqertë sa që përsëriste vazhdimisht e njëjtat fjalë me një ton zëri që lutej për falje. Edhe rret e ngarkuara me shi ishin gati të shpërthenin në mëshirë. Profeti fisnik ju drejtua të gjithë të pranishëmve me fjalët e tij: "Betohem në Allah. Kur ai më dërgoi mua profet, ju të gjithë mendonit se isha mashtrues. Ebu Bekri ishte i vetmi i cili tha: ti dëshmon të vërtetën. Ai më mbrojti mua me jetën e tij dhe me gjithçka kishte. A nuk do ta linte pranë meje mbështetësin tim besnik?" Çfarë mund të thuhej pas këtyre fjalëve kaq të sinqerta? Të gjithë pohuan me kokë, si një kor i heshtur, secili pohonte.
the të vërtetën o profet fisnik. Edhe kur e kishte zemrën të thyer, Ebu Bekri shqetësohej për ndjenjat e të tjerëve. Ai mendonte për hidhërimin që ndjente personi tjetër dhe qortonte veten si shkaktar. Ndërkohë që Ebu Bekri ishte larguar nga turma, ai kishte qarë në heshtje. Ky ishte karakteri i tij. E si mund të sjellej ndryshe? Po për fat të keq, këto gjëra ndodhin herë pas here. Në një rast tjetër, ai pati një keqkuptim me Rabiatul Eslemin, çështja u paraqit përpara profetit. Ebu Bekri kishte lënduar me fjalë Rabian. Ai u mundua ta shlyente këtë, duke kërkuar nga Rabia që edhe ai t'i thoshte të njëjtat fjalë. Por për fat të keq, Rabia nuk pranoi dhe Ebu Bekri tha: "Ose ti do të marrësh atë që të takon me të drejtë, ose unë do ta çoj këtë çështje tek profeti." Rabia nuk ndryshoi qëndrim. Ishte e qartë se e vetmja mënyrë për ta zgjidhur problemin ishte të kërkonin ndihmë nga profeti. Me një herë shkuan tek ai. Në atë qast një grup burrash nga klani Islemit, të cilët e kishin marrë vesh incidentin, ishin ulur me profetin. Ata po e kritikonin sjedhjen e Ebu Bekrit, kur Rabia ndërhyri. "Kushoni, ju po flisni për Ebu Bekrin, jo për një njeri çfarëdo. Allahu e quan atë i dyti prej të dytve në shpellën Theur. Mos flisni kundër tij për të më mbrojtur mua. Profeti do të pikëllohet nga dëshpërimi i tij. Padyshim, pikëllimi i profetit do të sjellë zemërimin e Allahut ndaj nesh, dhe ai do të ishte fundi i Rabias." Ebu Bekri shpjegoi gjithçka që kishte ndodhur. Shpreha e fytyrës së profetit tregonte se ai nuk ishte i kënaqur nga ato që kishte dëgjuar. Ai pa nga Rabia dhe i kërkoi atij me një ton zëri të pakënaqur se ç'problem kishte me Ebu Bekrin. Edhe Rabia ishte i mërzitur nga gjithë ngjarja. Megjithatë dëshironte që ta sqaronte atë. Kishte një detaj, të cilin ata nuk e kishin vënë re. Rabia tha: "O profet fisnik, ai mu drejtua me disa fjalë jo të mira. Më pas sugjeroi që edhe unë t'i thoja atij të njëjtat fjalë. Megjithatë, unë nuk pranova." Profeti i Allahut i pëlqeu sjellja e Rabias dhe e kërkoi atë që të lutej. "Allahu të mëshiroft ty, o Ebu Bekër." Ishte e qartë se profeti nuk dëshironte që të turbullonte mikun e tij të dashur, i cili kishte qenë për krahatiqe në fillim. Për këtë arsye, ai po i kërkonte Rabias që të lutej për të. Mbështetja e profetit ndaj tij, edhe në situata ku ai mund të ishte në gabim, e prekën kaq thellë zemrën e Ebu Bekrit, saqë zuri të qante. Sipas dëshmisë së Rabias, Ebu Bekri ul në një qoshe dhe shpërtheu në lot. Momenti më kulminant në jetën e tij. Njeriu njihet në dy momente gjatë jetës së tij, në mirësi dhe në vështirësi. Megjithatë, një personalitet si Ebu Bekri, i përgatitur nga veti dërguari i Allahut, qoftë në vështirësi, qoftë në mirësi, nuk ndryshonte qëndrim. Për këtë arsye sot e kësaj dite është një vend të veçantë në Bashkësinë Islame dhe është një prej personaliteteve të hasura rrallë mes muslimanëve. Pasi i dërguari i Allahut ndroi jetë, ishte nevoja për një drejtues, që njerëzit të dinin të orientoheshin vetëm në një pikë dhe kështu të bëhej i mundur eliminimi i konflikteve dhe përçarjeve. Megjithatë, Ebu Bekri nuk e kërkoi vetë pushtetin dhe as nuk e dëshiroi qoftë edhe me zemër. Mjafton t'i hedhim një këndvështrim kësaj ngjarjeje për ta kuptuar më mirë. Transmetohet nga një person i familjes Rebia, i cili thotë: "Pasi u vendos që Ebu Bekri do të ishte kryetar i shtetit, u largua për në shtëpinë e tij në një gjendje të plogështuar. Vendosi të mbyllej në shtëpi për disa ditë, për t'u përkushtuar vetëm adhurimeve dhe meditimeve. Kur Omeri radiallahu anhu shkoi tek shtëpia e tij, Ebu Bekri i tha: "Ti më ngarkove këtë detyrë, duke dhënë mesazhin se nuk do ta përballonte dot përgjegjësinë e dhënies së gjykimeve mes njerëzve." Omeri radiallahu anhu i drejtoi duke thënë: "O Ebu Bekër, a nuk e ke dëgjuar të dërguarin e Allahut që thotë: Nëse një gjykatës, pasi konsultohet, gjykon dhe del sakt gjykimi, merr dy sevape, dhe nëse gjykon gabim, merr një sevap?" Siç e shikojmë, Ebu Bekri ndjeu thellë peshën e përgjegjësisë së drejtuesit, dhe megjithse është një personalitet me një performancë të lartë si fizikisht edhe shpirtërisht, veten e pa të dobët përpara kësaj përgjegjësie. Kjo gjendje as nuk e shtyu në arrogancë e as në shpërfidhje të jetës sipas asaj që i kishte mësuar fjala e Allahut, Kurani, dhe i dërguari i tij, por e shtyu akoma më shumë në devotshmëri. Por nuk mbaroi me kaq. Ebu Bekri ishte i gatshëm që të tërhiqej nga detyra. Sa herë që gjente momentin e duhur, e përsëriste këtë vendim. Në një hutbe,
A i drejtohet xhamatit me këto fjalë: O njerëz, gaboheni nëse mendoni se unë e kam pranuar këtë detyrë me dëshirën time, apo se e shikoj veten më të denjë se të tjerët. Pasha Allahun jo, betohem në Allah që nuk e kam pranuar këtë detyrë as me dëshirën time, e as se e shikoj veten më të denjë se ju. Qoftë edhe një ditë, nuk më ka lindur në zemër dëshira për të qenë drejtues. Nuk e kam kërkuar nga Allahu këtë as haptazi e as fshehurazi. Më është ngarkuar mbi supe një detyrë që nuk do ta përballoj dot. Pa ndihmën e Allahut kam për tu ndrydhur poshtë kësaj peshe. Tani këtë detyrë po ja lë kujdo prej sahabëve të dërguarit të Allahut, i cili do të gjykojë me drejtësi. Nuk jam më Hafife, kalif, drejtues shteti. Jepjani këtë detyrë kujt të dëshironi. Pas këtij momenti, unë jam njëri prej jush. Isa bin Natije tregon se një ditë pasi Ebu Bekrit ju ngarkua detyre kryetarit të shtetit, doli mes njerëzve dhe tha: O njerëz, kam dhënë dorëheqjen, nuk jam unë më i miri prej jush, jepjani këtë detyrë atij që është më i mirë prej jush. Pas fjalës së tij, njerëzit u ngritën në këmbë dhe thanë: O prijes i besimtarve i ngarkuar nga i dërguari i Allahut, betohemi se ti je më i miri prej nesh. Gjithashtu transmetohet se Imam Aliu radiallahu anhu ka thënë: Vallahi nuk e pranojmë dorëheqjen tënde. Kush mund ta lërë mbrapa atë njeri që vetë i dërguari i Allahut e ka vendosur para të gjithëve? Maturia dhe aftësia e tij për të kuptuar. Megjithëse ishte një ndër personat më të ditur mes besimtarve, Ebu Bekri kurrë nuk e përdori këtë si avantazh për të ngritur reputacionin e tij. Ai kishte qenë dëshmitar i pothuajse të gjitha shpalljeve që i zbritën profetit dhe kishte njohuri për traditat më të respektueshme profetike. Ndoshta kjo është arsyeja pse ai ishte një ndër dy njerëzit i cili kishte dhënë fetva, ndërkohë që profeti ishte ende gjallë. Pavarësisht kësaj, ai e fshihte aq shumë zgjuarsinë e tij, saqë nuk fliste përveç rastit kur i drejtohej një pyetje. Ai preferonte që t'i lindte të tjerët të pyesnin profetin. Kështu çdo njeri do të kishte mundësinë të merrte informacion prej tij nga afër. Njerëzit si Ebu Bekri ishin kaq të ndjeshëm, saqë kur uleshin pranë profetit, silleshin sikur të kishin zoq mbi kokat e tyre. Ata dritëroheshin nga mendimi se mund ta shqetësonin profetin. Në lidhje me këtë, ai ka pohuar: Cila mbretëri do më pranonte mua? Apo nën cilin qiell do të gjeja strehim nëse bëj vërejtje që kundërshtojnë librin e Allahut? Një ditë u shpall ky ajet: As dëshirat e tua dhe as ato të njerëzve të librit nuk mund të mbizotrojnë. Kushdo që bën keq do të ndëshkohet sipas veprës së tij. Përveç Allahut, nuk do të gjeni tjetër mbrojtës e ndihmues. Ebu Bekri u zhyt në mendime të thella pasi dëgjoi këtë ajet. Ai mundohej të kuptonte përmbajtjen e ajetit hynor, duke se nuk ishte rrugë dalje për Ebu Bekrin. Si mundej i biri Ebu Kuhafes të flinte në një natë të tillë? Me të shpejtë ai shkoi tek i dërguari i Allahut. Fytyra ishte zbehur dhe zemra i rrihte si e marrë. Me zërin që i dridhe i pyeti: O profet i lartësuar, ky ajet na ka thyer më dysh. A ka ndonjë prej nesh i cili nuk gabon? Edhe një herë i takonte profetit që të ngushëllonte Ebu Bekrin. Ai anguli vështrimin e Ebu Bekrit dhe i kujtoi atij mosmarrveshjet dhe mundimet që njerëzit kalojnë në këtë jetë. Më pas profeti tha: Këto janë gjëra për të cilat do të shpërblehesh në jetën e përtejshme. Në një tjetër rast, kur Ebu Bekri ishte ulur bashkë me profetin, një burrë erdhi dhe filloi ta mallkonte atë. Duke qenë aq pranë profetit, ai u ndjej jashtëzakonisht i poshtëruar. Ai nuk mund t'i jepte asnjë shpjegim fyerjeve të atij personi. Me cepin e syrit, ai hodhi vështrimin për të parë reagimin e profetit. Profeti lartësuar po buzëqeshte dhe kjo i dha një mbështetje të lehtë të zemrës së Ebu Bekrit. Për fat të keq, burri nuk ishte ndërmend të ndalonte dhe vazhdonte me fyerje dhe sharje. Në fund, Ebu Bekri nuk duroi më dhe vendosi të ndërhynte me një përgjigje. Përpara se ai të thoshte fjalët në mbrojtje të vetvetes, profeti alayhis salam u çua dhe u largua prej aty. Ai nuk po buzëqeshte më. Me ta parë këtë gjë, Ebu Bekri po ashtu u ngrit dhe vrapoi pas profetit. Ai nuk mund të duronte që ta shihte profetin të mërzitur. Kur arriti atë, i tha: O profeti fisnik i Allahut, ti isha aty kur ai njeriu po mfyente. U mundova ta ndalja kur ai i kaloi kufit. Përse u largove i zemruar? E pyetja i respektueshëm. Ebu Bekri u sol me modesti, ndërkohë që përpiqej të kuptonte mësimin që profeti lartësuar po i jepte me anë të sjelljes. Profeti heshti për një çast
dhe më pas bëri një pohim, të cilin duhet ta kujtoi çdo musliman. Nuk ka dyshim se ndërkohë që ti qëndroje i heshtur, një ëngjël përgjigjej në vendin tënd. Sa po fillove ta mbrosh veten, aty erdhi shejtani. Nuk doja të qëndroja në të njëjtin vend me të. Pas këtij shpjegimi, profeti i madh i njerëzimit të përgjithsoi çështjen me komentet e mëtejshme. O Ebu Bekër, tri gjëra janë të vërteta. Allahu do t'i lartësoj dhe do t'i shpërblej ata të cilët ruajnë qetësinë për hir të Allahut kur të tjerët u bëjnë keq atyre. Cili do që hap një derë në emër të së mirës dhe i jep me zemërgjërsi atyre që janë pranë ti, Allahu do t'ja shtoj pasurinë dhe mirëqenien. Cili do që kërkon prej të tjerëve me qëllim për të shtuar pasurinë, Allahu do t'ja shtoj varfërinë. Njeriu i besueshmërisë dhe i sigurisë. Pavarësisht nga dijet e thella që kishte për Islamin, ai mbështetej plotësisht mbi të dërguarin e Allahut. Kur diskutohej një çështje e caktuar, ai mjaftohej me mendimin e profetit. Nëse ekzistonte ndonjë hadith në lidhje me çështjen e fjalë, atëherë nuk kishte më vend për diskutime. Sipas Ebu Bekrit, fjala e fundit ishte ajo e profetit. Në atë kohë ekzistonin dy superfuqi të mëdha: Perandoria Bizantine dhe Perandoria Perse. Midis të dyjeve kishte filluar një luftë e përgjakshme, ku persët që ishin adhurues të zjarrit kishin gadhënjur mbi bizantët, që konsideroheshin si i thartë të librit. Bizantinët ishin mundur aq keq, sa që askush nuk mendonte se do të rimëkëmbeshin përsëri. Çfarë rëndësie mund të kishte kjo fitore mbi krahinën e Hijazit? Në fakt, ajo kishte pasoja të mëdha, sepse i dhujtarët e Mekës, të cilët nxjerrnin kuptime nga çdo ngjarje, e përdorën këtë kundër muslimanëve. Kjo luftë mbartte edhe një kuptim tjetër. Ishte një luftë ndërmjet besimit në një Zot të vetëm dhe politeizmit. Fitoria e adhuruesve të zjarrit mbi të krishterët u përdor nga Qurayshët si argument se e njëjta gjë do të ndodhte edhe muslimanëve. Qurayshët ishin nga ana e persëve. Kjo ishte një mundësi për t'u treguar muslimanëve se një fuqi toksore kishte fituar mbi atë hyjnore. Sipas kësaj logjike, edhe Qurayshët që ishin fuqia toksore do të triumfonin mbi muslimanët, të cilët konsideroheshin si përpajisuesit e kauzës hyjnore. Ndërsa ky debat vazhdonte me ditë të tëra, zbriti surja e Rum, në anë të së cilës Kurani pohon se bizantinët do të triumfonin mbi persët për 3 ose 9 vjet. Ky ishte një lajm i madh për Qurayshët, të cilët e përdorën për të tallur me muslimanët. Sipas tyre, Kurani kishte parashikuar të pamundurën. Kur Ubej ibn Halef u takua një ditë me Ebu Bekrin, hapi më një herë bisedën në fjalë. Ai përmendi këtë ajet kuranor dhe filloi të tallej me të. Ebu Bekri nuk ishte dyshim rreth ajetit dhe e mbrojti Kuranin me rigorozitet. Të dy ishin këmbgulës në argumentet e tyre, dhe ranë dakord që në fund të 3 viteve, humbësi do të jepte 10 deve fituesit. Pas kësaj, Ebu Bekri shkoi më një herë tek profeti dhe i tregoi për marrëveshjen. Profeti fisnik i rikujtoi Ebu Bekrit kohën që nuk kuptohej në ajet. Ajeti shprehej qartë se kjo ngjarje do të ndodhte për 3 deri në 9 vjet. Megjithatë, Ebu Bekri kishte interpretuar si 3 vjet. Profeti i sugjeroi të ndryshonte marrëveshjen dhe të rriste numrin e viteve, dhe po ashtu edhe atë të deveve. Sa po mori këshillën e profetit, Ebu Bekri u kthye tek Ubej ibn Halefi dhe i propozoi që periudha kohore të shtyhej deri në 9 vjet dhe numri i deveve po ashtu. Nga ana e Ubejes, nuk pati asnjë kundërshtim, pasi askush në gadishullin arabik nuk besonte se persët do të mundeshin. Marrëveshja ishte mbyllur. Kaluan të 9 vitet dhe në vitin 627, të dy ushtrit ishin sërish përballë njëra tjetrës. Në betejën e madhe të Ninovës, parashikimi i jetit kuranor ishte përmbushur. Ushtria bizantine kishte mundur perandorinë e madhe perse. Afërsisht, por në të njëjtën kohë, muslimanët ishin përballur në Bedër me idhujtarët dhe fitoria e premtuar nga Allahu ishte bërë realitet. Muslimanët ishin shumë të gëzuar, sepse kishin mundur idhujtarët për herë të parë në fush betejë. Ata falënderuan dhe madhëruan Allahun e plotfuqishëm. Qurayshët morën një goditje të dytë me lajmin e fitores së bizantinëve mbi persët. Gjërat nuk kishin shkuar ashtu siç e kishin menduar ata. Për më tepër, kishin pësuar edhe një disfat në Bedër. Në kundërshtim me spekulimet e tyre, Kurani kishte triumfuar. Ubeje kishte ikur tashmë në vend banimin e fisit të tij. Për këtë arsye, Ebu Bekri shkoi tek familja e tij dhe kërkoi 100 deve. Tradita e tyre i detyronte të përmbaheshin marrëveshjes dhe i dorëzuan Ebu Bekrit 100 deve. Çfarë mund të bënte një njeri bujar si Ebu Bekri me kaq deve? Natyrisht, do t'i jepte përbamirësi. Ebu Bekri bëri atë që duaj dhe u adhuroi të gjitha personave në nevojë.
Një ditë, i dërguari Allahut ndërsa po mbante një predikim, papritur ndali dhe pyeti: "A ka ndonjë midis jush që agjeron sot?" Pas një çasti heshtjeje, Ebu Bekri u përgjigj me zë të ulët duke thënë se ai po agjeronte. I dërguari Allahut pyeti përsëri: "A ka ndonjë që ka dhënë sadaka?" Edhe kësaj herë mbizotroi heshtja e ndjekur nga zëri i turpshëm i Ebu Bekrit. "Un kam dhënë, o i dërguari Allahut." Pyetjet vazhduan: "A ka ndonjë që ka falur një namaz xhenazeje sot?" Dukej sikur profeti po bisedonte me një person të vetëm, Ebu Bekri përsëri u përgjigj: "Un kam falur." Profeti fisnik vazhdoi: "A ka ushqyer ndonjë nga ju një njeri të uritur sot?" Asgjë nuk ndryshoi nga më parë. Tani ishte e qartë se i dërguari Allahut po i bënte të njohur xhamatit se kush ishte shoku i tij i dashur, Ebu Bekri. Ai e dinte se Ebu Bekri kurrë nuk do t'i përmendte këto virtyte, po t'i dihej atij në dorë. Edhe një herë ai u përgjigj: "Un, o i dërguari Allahut." Ishte momenti i fundit kur profeti do të bënte pohimin përfundimtar. Ai u kërkoi të gjithëve të ishin dëshmitar për këto fjalë: "Kushdo që bën të gjitha këto vepra të mira në një ditë të vetme, do të jetë i falur nga mëkatet dhe kështu do të meritojë parajsën." Pasi i dërguari Allahut Muhamedi alayhis salam udhtoi drejt botës tjetër, lindi më njëherë nevoja të zgjidhej një lider i ri për muslimanët. Por si u zgjodhe Abu Bekri kalif i të dërguarit Allahut? Ndërkohë, muhaxhirët dhe ensarët ishin mbledhur për të diskutuar dhe vendosur se kujt do t'i japin besën pas profetit. Si fillim u përqendruan në idenë të pasurit të një lideri nga çdo fis. Sidoqoftë, një mendje e ndritur si ajo e Omerit e kuptoi se kjo do të cilte përçarje dhe konflikte midis njerëzve. Omeri e dinte se sapo shpata të nxirreshin nga klofi, ato nuk futeshin më lehtë mbrapsht. Ai i bindi të pranishmit se duhet të kishim një lider të vetëm. Ebu Bekri ishte ftuar me insistim në mbledhje. Sapo u bashkua me të tjerët në mbledhje, Omeri u ngrit në këmbë dhe tha: "O njerëz të ensarve, a nuk e dini ju se i dërguari Allahut urdhëroi Ebu Bekrin të dilte imam në namaz për të prirë besimtarët? A do të kishte guxim ndonjëri nga ju të dilte para Ebu Bekrit dhe të zinte vendin që vetë i dërguari Allahut ka caktuar për të?" Omeri po u fliste një grupi burrash serioz dhe të drejtë. Prandaj ata u përgjigjën një zëri: "I friksohemi Allahut edhe kërkoj mëshirë prej ti nëse dalim para Ebu Bekrit." Ishte një situatë konfuze. Në një ran ishte i dërguari Allahut i cili sapo ishte larguar për në botën e përtejme, dhe në anën tjetër po diskutoi se kush do të pasonte atë si lider. Me të vërtetë, nga një ran ishte dhimbja dhe dëshpërimi i largimit të profetit, dhe nga ana tjetër sfida e ruajtjes së një drejt peshimi midis besimtarve. Ania e Islamit duhet të lundronte drejt brigjeve të qeta, dhe kjo duhet të bëhej pa shkaktuar dëm në shpirtin e fesë. Natyrisht, në atë kohë duhet të merreshin masa të rrepta në mënyrë që të shmangej përçarja. Vendiboshi i liderit duhet të plotësohej tashmë nga një person i denjë për të, përndryshe do të vendosë një njeri që nuk e meritonte. Ebu Bekri mbeti i habitur nga biseda. Ai tentoi të ndërhynte duke thënë se vendi i liderit duhet të zvendësohej nga një ekspert si Omeri ose Ebu Ubade. Megjithatë, Omeri ibn Attabi nuk e la të fliste gjatë. Me një ton autoritar ai tha: "Më lejo të të bëj një pyetje." Dhe vazhdoi: "I dyti nga ata të dy kur ishin në shpellë, dhe ai i tha shokut: mos u mërzit. Allahu patjetër është me ne." Teube 40. Kush është ai që përmendet në këtë ajet? Kush është personi që është nderuar me shoqërinë më fisnike? Në këtë pikë, zëra të tjerë e mbështetën Omerin. Si mund t'i japim ne besën dikujt tjetër kur midis nesh është një sidik dhe i dyti nga ata të dy? Për më tepër, fjalët e të dërguarit Allahut për sa i përket drejtimit ishin akoma të freskëta në mendjet e tyre. Dy personat të cilët duhet të diskutonin pas meje janë Ebu Bekri dhe Omeri. Në këtë moment, të gjithë po mendonin të njëjtën gjë. Rreziku i një konflikti kishte qenë i afërt. Të gjitha çështjet ishin zgjidhur brenda një dite, para mendë nata. Më në fund, Omeri mori dorën e Ebu Bekrit dhe vendosi mbi të tijën. Kjo do të thoshte se kalifi i parë të dërguarit të Allahut ishte zgjedhur. Pas Omerit, të gjithë erdhën një nga një për t'i dhënë besën Ebu Bekrit. Ky ishte fillimi i një momenti sfidues për Ebu Bekrin. Ai tashmë ishte kalifi. Kalifi profetit të Allahut dhe të gjithë besimtarve. Pas betimit të Bubekri u ngjit në mimberin e mesxhitit. Ky ishte mimberi nga i cili profeti fisnik mbante ligjëratat para besimtarve. Ndërsa ngjitej në mimber, Ebu Bekri qëndronte në majtë gishtave. Ai mbante një respekt të madh për kujtimin e të dërguarit të Allahut.
ai ndali në mes të shkallëve dhe filloi të flasë njerëzve. Kjo ishte ligjërata e parë për Ebu Bekrin. Ai foli me një zë të butë dhe të ndjeshëm. O njerëz, ju më keni zgjedhur si liderin tuaj, megjithëse unë nuk jam më i mirë nga ju. Ndaj, kërkoj ndihmën dhe mbështetjen tuaj nëse veproj drejt dhe të më ftoni në rrugën e duhur nëse shmangem nga ajo. Pa dyshim se drejtësia është një dhuratë e çmuar dhe pa drejtësia një formë tradhtie. Me shpresën tek Allahu, më i dobti nga ju, do të jetë më i fortë kur unë të mbroj të drejtat e ti. Po ashtu, më i forti nga ju do të jetë më i dobti kur unë të korrigjoj gabimet e ti. Kini kujdes. Askush nga ju nuk duhet të tërhiqet nga përpjekja në rrugën e Allahut. Duhet të kujtoni se kush ka neglizhuar në këtë çështje, ka merituar poshtrimin e Allahut. Allahu do të sjellë fatkeqësi të mëdha mbi atë popull ku i moraliteti është shpërndar lirisht. Bindmuni mua, përsa ko unë i bindem Allahut. Nëse bëjnë ndonjë gabim në bindjen ndaj Allahut edhe të dërguarit të ti, atëherë, mos mu bindni. Autori këtyre fjalëve do të ishte më pas ai që do të mposhtë te perandorinë e Persisë dhe të Bizantit. Pozita e lartë dhe rangu, vetëm sa ja kishin shtuar modestinë e tij. Ebu Bekri ishte bërë akoma më i dhemshur tani që kishte mbi shpatulla të gjithë umetin e profetit Muhammed. Sipas Ebu Bekrit, fuqia nuk jepi për të shtypur të tjerët. Përkundrazi, ajo ishte një barë e rëndë që duhet të mbahej dhe një detyrë që duhej përmbushur. Ebu Bekri ishte një person të jetë i ndjeshëm. Megjithatë, ai ishte gjithashtu një gjeni i cili do të vendoste një sistem të përkryer në një kohë kur bazat e shoqërisë po lëkundeshin nga themelet. Një tregues i fortë i personalitetit prebesimtar ideal që kishte Ebu Bekri, ishte edhe periudha jetës së tij pasi u bë kryetar shteti. Le ta dëgjojmë këtë nga vet goja e sahabëve të nderuar dhe njerëzve të tij më të afërt. Aisha, Ibni Omeri, Ibnul Musejbe radiallahu anhu dhe shumë të tjerë tregojnë. Ditën e hënë të vitit 11 të Hijxhretit, kur i dërguari i Allahut ndroi jetë, u bë betimi i Ebu Bekrit. U zgjodh si prisi i besimtarve. Shtëpia e Ebu Bekrit ndodhej në një lagje në periferi të Medinës, e cila quhej Sun. Kishte ndërtuar një shtëpi të vogël me qerpiç. Qëndroi në Sun derisa erdhi koha që të transferohej në Medinë. Edhe pasi u bë kryetar shteti, vazhdoi të jetonte në këtë lagje. Çdo mëngjes, ngrihej herët dhe nisej për në Medinë duke ecur me këmbë për të falur namazin e sabahut. Rall herë përdorte kalin për të përshkuar rrugën. Kishte një veshje shumë të thjeshtë. Këtë ritual e kishte të përditshëm dhe çdo ditë u prindte njerëzve në namaz. Pasi mbaronte fjalën e Yatsis, rikthehej përsëri te familja e tij në Sun. Kohët që ai vet nuk vinte dot në Medinë, namazet i printe Omeri. Ditëve të Xhuma, qëndronte në Sun deri pak para kohës së Xhumas. Pasi përgatitej, lyente flokët dhe mjekrën, vinte në Medinë dhe printe namazin e Xhumas. Ebu Bekri ishte njëri i punës dhe merrej me tregti. Çdo mëngjes dilte në pazar dhe bënte shitblerje. Kishte një kope me dele, të cilën nganjëherë e milte vetë, nganjëherë punsonte dikë tjetër. Shpeshherë ashtu siç milte delet e veta, merrte për të miel edhe delet e të tjerëve. Një ditë një vajzë vogël, pasi kishte marrë vesh që Ebu Bekri ishte zgjedhur për të qenë kryetari i shtetit, i tha: "Më duket se nuk do të më miel më njëri delet." Ebu Bekri i drejtohet: "Ju betohem se do të vazhdoj t'i miel unë. Shpresoj që kjo detyrë që më ngarkua mos të më privojë nga zakonet e mia të mëparshme." Me të vërtetë, Ebu Bekri, edhe pse u bë kryetar shteti, vazhdoi t'i miel delet e të gjithë njerëzve që u amilte përpara. Shpeshherë pyeste vajzën e vogël: "A ti miel me shkum apo pa shkum?" Vajza i thoshte: "Mili me shkum." Dhe Ebu Bekri bënte atë që vajza i thoshte. Kështu, Ebu Bekri vazhdoi të jetojë 6 muaj në Sun. Pas 6 muaj, u transferua në Medinë. Pas një farë kohe, filloi të mendonte se tregtia po i merrte shumë kohë nga koha që duhej të jepte për të zgjidhur problemet e njerëzve. Kështu vendosi ta braktisë tregtinë. Pas këtij vendimi, këshilli vendosi që Ebu Bekrit dhe familjes së tij t'i jepte një rrogë vjetore prej 6000 dirhem, me kusht
që të shpenzoi në kohët e umres dhe haxhit. Kur u afruan momentet e fundit të jetës, vendosi që çdo mall që kishte në shtëpinë e tij dhe i takonte thesarit të shtetit të rikthehej. Asendi më i vogël të mos mbetej në shtëpi. Për më tepër, edhe në tokën që zotronte vendosi t'ia jap thesarit të shtetit dhe të përdorej nga muslimanët. Kështu, tokën që posedonte, një deve që kishte, ustajin e shpatave që i shërbente, gjatë kohës që ishte kryetar shteti dhe një copë kadifeje me vlerën e 5 dirhemve, vendosi t'ia dorëzoi kryetarit të ardhshëm të shtetit, Omerit radiallahu anhu. Omeri, i cili ishte dëshmitar për gjithçka që Ebu Bekri e hoqi nga pjesa e tij dhe e dha për interesin e përbashkët të muslimanëve, thotë: Ebu Bekri la për pasardhësit e tij një jetë pothuajse të vështirë për t'u jetuar. Ebu Hurere radiallahu anhu transmeton: Një ditë ishim bashkë me Ebu Bekrin pranë të dërguarit të Allahut. I dërguari i Allahut i tha: Të përgëzoj, të erdhi selam nga Allahu Xheleshanuhu, sa po më erdhi Gjibrili edhe më pyeti: Kush është ai që qëndron ulur në kraun tënd të djathtë, i mbuluar me kaporan? Është Ebu Bekri. U bë musliman përpara çlirimit të Mekës, shpenzoi pasurinë për mua, më besoi dhe më qëndroi besnik, më dha vajzën për bashorte, i thash. Gjibrili më tha: O Muhammed, Allahu i dërgon selame. Pyet në është i kënaqur me Allahun apo jo. Pasi dëgjoi këtë, Ebu Bekri u këputi gjithi dhe qahu për një kohë të gjatë. Më pas tha: O i dërguar i Allahut, unë i jam dorëzuar kaderit të Allahut. Sipas dëshmisë të biesa e Ebu Bekrit dhe nënës së besimtarëve Aishës, bara e problemeve dhe shqetësimeve që rambi të atin kur mori postin e kalifit, ishte aq e rëndë, sa që po të kishte qenë vendosur mbi malet, ata do të ishin bërë copë thërrime. Largimi i profetit nga kjo botë kalimtare ishte një shans i madh për mendjet e djallëzuara që të fillonin dhe të shpallnin profecinë e tyre të rreme. Në të gjithë krahinën e Hijazit, filluan të dalin profetë rrem. Gjithashtu kishte njerëz të cilët nuk ishin nënshtruar Islamit plotësisht. Megjithatë, ata faleshin si të tjerët, nuk pranuan të japin zekatin. Kishin dalë risi në lidhje me fen dhe kishin filluar sërish konfliktet midis fiseve të ndryshme. Ambienti ishte mbushur me debate dhe rebelime. Madje, edhe në ditën e ndërrimit të jetës të profetit, filluan tashë temet në lidhje me ushtrinë e Usames, të përgatitur nga vetë profeti. Themelet e bashkësisë islame po rrezikoheshin nga çdo përçarje dhe debat. Pavarësisht nga këto, Ebu Bekri ishte njeriu i duhur për këtë gjendje. Kështu kishte dashur kaderi hynor. Allahu i lartësuar i kishte dhënë atij një pozitë pranë profetit, në mënyrë që ai të ishte i përgatitur për kohë të tilla. Ebu Bekri ishte i pajisur me aftësinë për të qenë një lider dhe për të vendosur një sistem të qëndrueshëm që do të mbronte unitetin e Islamit pas largimit të profetit. Kjo ishte kaq e qartë, saqë Omeri vite më vonë do të ndjehej detyruar të bënte pohimin e mposhtëm. Kam vënë re se qëndrimi i rrept i Ebu Bekrit ndaj rebelimit edhe trazirave ishte më i efektshëm se imi. Gjatë qeverisjes së tij, ai kishte bërë aq përpara në edukimin e njerëzve me Islamin, sa që unë nuk e pata fare të vështirë t'i administroja ata gjatë qeverisjes ime. Ibn Mesudi gjithashtu e nderoi Ebu Bekrin me këto fjalë: Pas të dërguarit Allahut, ne na është dashur të përballemi me shumë incidente shqetësuese. Nëse Allahu nuk do të na kishte dhënë një lider si Ebu Bekri, do të ishim shkatërruar. Brenda një kohe të shkurtër, të gjithë ata që ishin hedhur në kryengritje dhe luftonin me njëri tjetrin ishin ndalur. Në një farë mënyre ishte vendosur rregulli që nga ky moment Ebu Bekri nisi planet për të arritur një sër objektivash afat shkurtra dhe afat gjata. Këto objektiva ishin pikat të treguara nga i dërguari Allahut. Ebu Bekri mbrodhi të gjitha energjitë e tij për këtë qëllim dhe u përkushtua punës natë e ditë. Padyshim se mbështetësi i tij kryesor ishte Omer ibn Attabi. Ebu Bekri caktoi Omerin për çështjet e drejtësisë. Konfliktet dhe mosmarrveshjet ndërmjet qytetarëve të Medinës silleshin përpara Omerit. Drejtësia ishte puna e Omerit, dhe ai jetonte me drejtësi. Djeshmëria e Omerit për drejtësinë kishte dhënë atij titullin Faruk,
që do thoshte diferencuesi drejtësisë nga padrejtësia. Kishte kaluar një vit dhe Omeri shkonte kalifi dhe kërkon të dorëzoj detyrën. Natyrisht e kishte një arsye, andaj Ebu Bekri e pyeti për arsyen. Përgjigja e Omerit ishte shumë interesante. Ai u ankua se që nga caktimi i tij në detyrën e gjykatësit para një viti, askush nuk ishte ardhur për të kërkuar zgjidhje për ndonjë çështje. Dëshmia e Omerit tregon gjithashtu se njerëzit e përkushtuar sinqerisht në shërbimin e Allahut dhe të dërguarit të tij nuk shfaqnin probleme në shoqëri. Arsyeja për këtë ishte se ata kishin jetuar në epokën më të bekuar dhe po bëheshin gati të hynin në epokën tjetër më të bekuar. I dërguari fisnik i Allahut njëherë kishte thënë: "Njerëzit më të bekuar të gjitha kohërave janë ata që jetuan epokën time, të ndjekur nga një tjetër dhe një tjetër. Devotshmëria dhe frika ndaj Allahut." Askush nuk mund të vinte në diskutim devotshmërinë dhe frikën e tij ndaj Allahut. I vetmi shqetësim që kishte ai në jetë ishte kauza e tij. Ai përdori çdo gjë të vetë në këtë kauzë. Pasuritë e kësaj bote, paraja, fistikëria dhe pozita nuk kishin asnjë vlerë në sytë e tij. Ata nuk mund ta ndryshonin dot Ebu Bekrin dhe nuk e bën. Një ditë ishte shumë i etur dhe i solli një gotë me ujë. Në ujë kishin shtuar pak mjalt. Ndërsa po e kthente gotën për të pirë, ndali dhe zuri të qaj. Po qante aq shumë, sa që edhe të tjerët rreth tij filluan të qajnë bashkë me të. Pas pak, të gjithë fushuan së qari, përveç Ebu Bekrit, i cili vazhdonte të qante me zë të lartë. Pati nga ata që menduan se kalifi do të mbytej në lot. Në fakt, kjo ishte mënyra më e mirë për të dhënë një shembull. Ai u jepte një mësim përmes veprave. Pasi e mori veten, e pyetën: "O kalifi të dërguarit Allahut, çfarë të bëri të qash kaq shumë?" Një ditë isha ulur me profetin. Ai papritur filloi të shtynte me dorë sikur refuzonte diçka. Unë nuk e shija se çfarë ishte, kështu që e pyeta: "O i dërguar i dashur i Allahut, çfarë po përpiqesh të largosh, pasi unë nuk po shoh asgjë?" Ai mu përgjigj: "Ajo ishte dynjaja, e cila mu shfaq për para syve. Unë e largova dhe e bëra ashtu me duar. Ajo u largua, por u kthye përsëri duke thënë: edhe nëse ti arrite të më largosh, ata që do të vinë pas teje nuk do t'ja arrin." Mu kujtua kjo ngjarje dhe pata frikë se dynjaja kishte gjetur pranit e kun. Ja, për këtë qava. Me gjithë se i zotron të aftësin për të duruar çdo lloj vështirësie dhe fatkesie, ndodhte që ai donte të qëndronte i veçuar me natyrën. Në këtë çast e ndjehej i brengosur. Në një nga këto ditë melankolike, pa një zog që qëndronte i lirë mbi pemë. Zogu këndonte dhe hidhej nga një radek në tjetrën. Për pak minuta e soditi me admirim, pastaj tha: "Qofsh i gëzuar kështu. Sa do të dëshiroja të isha kështu si ty. Sa do doja të isha një zog si ty, pa përgjegjësie dhe detyrë. Do të doja të qëndroja në përdek të ndryshme, të ushqehesha me fruta dhe të fluturoja pastaj." Një ditë tjetër, kur pesha e përgjegjësisë po i rëmbonte shumë mbi shpatulla, pa një pemë, i tha: "Sa do të dëshiroja të isha një trung, që të më prisnin edhe të më digjnin." Ati nuk i pëlqente kur njerëzit i kërkonin të lutej për ta. Sa herë përballej me një situatë të tillë, hapte krahët dhe lutej: "O Allah, ti më njeh më mirë se sa unë e njoh veten time. Dhe unë e njoh veten time më mirë se sa njerëzit më njohin mua. Më bëj mua të tillë që ti meritoj këtë lutje. Më fal mua për gjërat që ata nuk i dinë. Mos më bëj përgjegjës për atë që thon ata." Ata të cilët e dinin që Ebu Bekri ishte shumë i ndjeshëm ndaj këtyre gjërave, i sollën ndërmend fjalët e profetit fisnik në lidhje me të. Ai nuk ishte kurrë i sigurt për veten e tij. U përgjigj: "Betohem në Allah. Edhe nëse e shoh veten time me të dyja këmbët në parajsë, prap nuk jam i sigurt nëse e meritoj apo jo. Të garoj në një garë për punë të mira, ishte në natyrën e tyre. Dhe kjo jo vetëm për Ebu Bekrin. Omer ibn Attab po ashtu, i kishte vënë qëllim betes që do të ndihmonte një plak të verbër që jetonte në periferi të Medinës. Ai kalonte rregullisht pranë shtëpisë së saj për ta pyetur nëse kishte nevojë për diçka. Sa herë që ai shkonte pranë saj,
Laka i tregonte se dikush kishte ardhur para ti dhe ja kishte kryer të gjitha punët. Omer i nderuar u bë kureshtar se kush ishte ky njeri që i bënte paraprit çdo herë. Vendosi të shkonte më herët se zakonisht për të takuar të panjohurin. Sidoqoftë, ai vinte gjithmonë përpara. Më vonë kuptoi që ky person ishte Ebu Bekri. Përballimi i jetesës me rrugët e lejuara ishte jashtëzakonisht e rëndësishme për Ebu Bekrin. Ai do të vinte në rrezik jetën e tij, vetëm që një kafshatë vetme haram të mos kalonte në stomakun e tij. Një ditë, një shërbëtori solli Ebu Bekrit një pjatë me ushqim dhe Ebu Bekri hëngri. Më vonë shërbëtori e pyeti Ebu Bekrin: "O kalifi profetit, a e di nga ka ardhur ky ushqim?" Për pak sekonda Ebu Bekri u mbush në djersh dhe filloi të dridhej nga frika. Me sa duket shërbëtori dinte diçka. Ebu Bekri pyeti me ndroje: "Nga ka ardhur?" Shërbëtori nuk ishte zgjidhje tjetër, vetëse të tregonte të vërtetën. Në kohën e ignorancës, një burr më pati kërkuar t'i parashikoja fatin. Unë nuk para merja vesh nga kjo punë, kështu që e gënjeva. Sot e takova dhe më dha paratë që më kishte borxh për punën që i bëra. Ushqimi që hëngre ishte bler me ato para. Para se shërbëtori të mbaronte fjalën, Ebu Bekri kishte futur gishtat në gojë, po përpiqej me dëshpërim të vilte. Donte të nxjerrte gjithçka që kishte ngrënë. Një person që pa gjendjen e Ebu Bekrit i tha: "Allahu të mëshiroft, po e bën këtë vetëm për një kafshat ushqim?" Prisi besimtarve u përgjigj: "Betohem në Allah, do të isha gati të jepja edhe jetën për ta nxjerrë këtë ushqim nga stomaku, sepse kam dëgjuar të dërguarin e Allahut të thotë: zjarri i xhehenemit është më i përshtatshëm për trupat që janë ushqyer me haram dhe me të ndaluara. U friksova nga ushqyerja me këtë ushqim, andaj e volla të gjithë që kisha ngrënë." Brenda një kohë të shkurtër prej 2 vitesh si kalif, Ebu Bekri kishte arritur të zgjidhte çështje shumë të vështira, si dhe kishte vendosur bazat ligjore të shtetit që do të zbatoheshin nga kalifët e tjerë. Arritjet e Ebu Bekrit do të reflektonin mendjen e këtij gjeniu, i cili do të jepte lamtumirën kësaj bote, sapo të përfundonte misionin e tij. Jo vetëm kishte zgjidhur disa çështje të brendshme, por gjithashtu kishte hedhur firmën e tij në shumë nisma dhe fitore që do të mësonin për hapjen e Islamit në të gjithë botën. Një nga këto arritje të mëdha ishte mbledhja e Kuranit në një libër të vetëm. Shqetësimi i tij filloi të rritej më shumë kur hafizët e Kuranit, ata që e din Kuranin përmendesh, po martirizoheshin. Për këtë, ai u këshillua me Omerin për ta mbledhur Kuranin në një libër të vetëm. Omeri ishte dakord dhe ideja e tij u finalizua. Si rezultat i shumë betejeve të zhvilluara në të gjithë rajonin, Iraku u çlirua nga muslimanët. Irani u detyrua të bëjë marrëveshje, rajoni i Damaskut ishte nën territoret muslimane dhe perandoria bizantine ishte tundur nga themelet. Të gjitha këto ngjarje kishin ndodhur brenda 2 viteve. Aso kohë perandoria bizantine dhe ajo perse ishin superfuqitë e botës, dhe askush nuk ishte guxuar të përballej me to deri në kohën kur Ebu Bekri erdhi në pushtet. Trashëgimia e tij. Burri i cili dikur kishte qenë tregtar i më i dëgjuar i Mekës dhe një njeri të cilin mekasit e respektonin deri në përulje, Ebu Bekër Besniku, kalifi profetit, kishte lënë pas një deve për qumësht, një shërbëtor dhe një tas për të futur qumështin. Këto ishin gjithçka që kishte mbetur nga gjërat e tij. Megjithatë, titulli Ebu Bekër Sidiku do të ishte i tillë që askush nuk do ta arrinte deri në ditën e gjykimit. Tashmë Ebu Bekri kishte shkuar pranë Allahut dhe profetit, dhe Omeri, veziri i dytë, ishte kalif i ri. Pikse pari i sollën gjërat e Ebu Bekrit tek Omeri, gjënde një enë e madhe argjile që kishte brenda diçka. Nuk ishte zgjidhje tjetër, vetëm ta thyenin për të parë se çfarë kishte brenda. Sapo e thyen,